që radio televizion normalisht duhet jetë ajka e ajkave të problemeve. Nuk ka as përputhjen, as Big Brother, as këto plerat që janë të tjera që kanë... Në rregull. Ka ca emisione serioze, ka ca kanale që janë të dedikuar për bujqësinë, për filmin e tjera, dhe ka edhe, se nuk e vëmë re neve, po ka edhe studio lokale që janë në Shkodër, në Korçë, në Gjirokastër, më duket radioja ka edhe një në Kukës, ndoshta është bërë dhe televizion, kështu që ka edhe ato programet lokale, kështu që nuk është aq kot sa që duket shehajt. Jo, problemi që ndro këtu, me parat që shpenzohen për atë televizion dhe me produktin që ka pas. T'ja japim klanit dhe topit? Jo. Unë jam, shiftu, unë nuk jam për zhduken, do më thonë, vetëm, se më thëmë, t'jemi të shmëndur, them që radio televizion shqiptar duhet zhduket. Ose do një të shmëndur, Jo, ai tha një diçka, po çfarë ka një të vërtet, pra ka një gjysmë të vërtetë brenda, që po ta shikosh radio televizion, në fakt nuk ka prodhuar shumë, nuk tërheq shumë. Pra, ky investim ose të bëhet më i madh, nëse është nevojë për të bërë më i madh, ose të bëhet më i mirë. Një nga këto dyja duhet bërë. Duhet bërë diçka që ai televizion të jetë vërtet televizion kombëtar. Kjo është, domethënë, si një që bëjnë dy, që aty çalon. Aty çalon, do më thonë, aty ka ardhë drejtor pas drejtori, një vend që, se di, ti po më thu për shumë që ka emision të bukra, po mund të ketë në 1-2 të bukra. Problemi është që nuk është se merë pak para për të qenë ndër elitat e televizioneve shqiptare. Televizioni shqiptar ka një avantazh që se kanë tjerët, kapet në çdo cep të Republikës. Shumë bukur. E dyta, ka atë që nuk e di, ndoshta, Amarildo, shumë veta thonë që s'kan ndjekje ky, s'kan ndjekje sepse nuk rën mbas klikinave. Pra, nuk kemi një televizion i cili rën mbas përputhjeve, mbas stërputhjeve, mbas Big Brother, që kanë degeneruar atë brumin social, brumin e sensit, brumin e moralit. E kanë degraduar. Femrat të pompuara me silikon, meshkuj që flasin vetëm 10 fjalë. Edhe në televizionin dhe këto nuk i bën dot shtetërori. Po besoj që edhe në televizionin shqiptar janë këto femrat e pompuara. Nuk e di se nuk janë. Emisione të tilla nuk ka. Prandaj po them, unë isha i çik kështu, pa edhe se ke ndjekur edhe po i bën kritika. Tani Sale nuk e ndjek. Tani kritikat e mia përgjithsisht mundohem t'i bazoj diku. Pra, nëse nuk ke një alternativë për të për ta zhvendos publikun nga Big Brother ose nga këto gjërat e tjera në një diçka më kombëtare, që është e drejta një televizion, se në fund të fundit ti je në treg, ndaç i televizion shqiptar, ndaç i televizion shtetëror, ndaç i televizion privat, ti je në treg. Pra, përdesa merr parat e taksapaguzve, normalisht duhet të bësh që ndoshta edhe ajo, si mund të them, programi yt të tërheqi qoftë edhe nga ana nacionaliste, qoftë edhe nga ana sportive, domethënë ka 10 programe që mund të realizohen që të rit ose të gjithë njerëzit të shohin televizion shqiptar. Po marrim për shembull, po marrim ITV-n në Angli. Një nga, domethënë, po të marr vetëm një nga programet, është që s'e mbaj mend titullin tash, ishte për shembull që bëhen 3-4 grupe në në dhomë para dhoma dhe me anë të atyre për shembull aftësive të grupit, se kush deli pari, nuk e di unë. Ajo ndiqet nga të gjithë. Pra njerëzit nuk shohin Big Brother, po shohin diçka tek ITV-ja, që është shumë edukuese, sepse bëhen dhe pyetje aty, për shembull për dalë nga një dhomë, bëhen dhe pyetje, me anë të pyetjeve të japin një hint, që thonë ato, një mundësi që ti gjesh daljen nga kjo dhomë. Po marr vetëm një program, pa janë një tuf programesh që normalisht me gjithë para
ose ndoshta duhet shtu dy fish, unë nuk mund të bëj llogarinë televizionit, ai të bëhet një televizion që të jetë vërtet një dritare që tërheq, Tërheq, ma e shohim. E shohim sepse është shtrija në gjithë territorin, së pari që e ndihmon, por duke ju larguar kësaj se çfarë duhet të bëj radio-televizionin, sepse ideja e mbylljes së radio-televizionit më kujton ato ideët e mbylljes së fabrikave si jo rentabël, të prishjes se këtu të çona marrë. Këtu është një gjë. Shiko, për të shkatruar gjendet gjithmonë një arsye, për të shkatruar diçka ka gjithmonë se edhe fabrikat që ju fut matrapiku, është u gjet kjo arsye, nuk janë rentabël. Nuk konkurrojnë dot në tregun e jashtëm. Tash unë nuk merrem plotësisht me idiotizmin e secilit nga çfarë do bëjmë të kandidatëve. Nuk do merrem me idiotizmin e secilit. Unë po them që çfarë ka një të vërtetë që duhet pa, për shembull, sado idiotizëm të dali në treg, duhet shohësh nga shefa, nga çka këndvështrimi. Për shembull, unë po shoh dy këndvështrime, po shoh atë që thot nga ana, le të themi, nga ana tregtare që thot, "O ky po na merr parat", dhe thot hajt ta prishim. Se kështu ndoshta e ka kokën, am kuptoj, dhe të shoh ty që je qytetar, që kam një emision me ty, si do e kisha me Gonshe, po s'mund ta kem dot me Gonshe emisionin, sepse e kuptoj edhe krahun e atij. Kemi pas rrugtime të ndryshme. Shoh dhe krahun aty thu, mos më shok se na kanë prish me fabrika me gjithës, na kanë ngel gjë pa u prish, po më lezë nuk duhet një gjuhë as ty jo për atë që po më thu. Ai letëria aty ku është. Te lulysja ishte. Pra unë jam këtu ke mesi që i kuptoj këto dhe them që vërteta e televizion, domethënë unë prisa më fakt nga Edi Rama që nga Edi Rama, ku e diu se kush e ka atë tani, sepse lloj robi ka hyrë aty, po që prisja që vërtet ai të futesh në tregun botëror, çdo të thotë në tregun botëror, të kuptosh çfarë i tërheq njerëzit, çfarë gjëra edukuese mund të fusesh në formën edukuese që mund të fusesh këto gjëra. Pra ka lloj programe që ka bota me tonelat, që janë programe tepër serioze, s'ke nevojë me u bë karagjos. Pra nëse ky qet një Big Brother, ti qet një garë, siç janë ato amerikanët për shkakun që shkojnë nga aja ke bëja, po du një atletizëm fantastik. Kush ka rob që nuk e tërheq ajo lloj gare, ajo lloj gjëje. Etj, sepse tash për shkakun nuk po i gërmëzoj dot tamam, po që mund të jap 10 programe të tilla. Që do ishin qoftë garë mes shkollash, qoftë më kuptove që janë fantastike, ku dhe rinia duhet do të riqesh aty të thoshte, "O kush do dali i parë, do dali Gjimnazi Malsafa, apo do dali Kodiun?" Se ja kanë ndruar emrat, s'di se çfarë gjimnazi do të dyti. Okej. Jo, ka një tjetër që më bën përshtypje, është ky është e bukur shumë. Legjenda Adriatik Lave. Çfarë do të kam se ky është i papa, Jo, është deformimi që kanë pësuar dhe që mendojnë që vetëm kjo është rruga për të, në fund, duke u shtyrë si i fortë, si legjend. Dhe është një sajt, natyrisht e sponsorizon ky, i cili shkruan pikërisht emri i kësaj, si drejtin quhet sajt quhet. Po, del Legjenda Adriatik Lave. E ka vënë me legjend për para. Legjenda Adriatik Lave. Dhe me ke bëjnë këta fansat. Dhe këta më bën përshtypje diçka, do më thënë janë shumë të çatrafiluar në këta du marrë direkt kryeministër. Jo, mos ja shto vlerat. Ai e kupton fare mirë, ai është pak më dinak se që shofim nëse në duket si debil. Jo, mu për shumë, më falë, mua si Amarildo, unë po marrë vetëm fjalë të Adriatik. E di se mua më duket i zgjuar, për shembull, shkon te këta, bën takime në diasporë. Po. Pa ta nuk është të ndikojnë shumë në votë, se 200.000 janë që kanë votuar do... Qartë.
Kam idenë që këtu është lot lek i madh. Ke parasysh se shqiptarët Patjetër nga qefi japin. më fal, është një lek që është fut diku. Dhe se çfarë rrymë ka ky Adriatic nuk e di, po që unë për shembull si Amarildo mund të marr që disa nga programet që unë kam parë Adriatic për shembull, po marr vetëm disa sepse gjithmonë kam thënë unë për shembull nuk jam nga ata që mund të futem në jetën e tij private, çfarë bën, çfarë s'bën sepse nuk e di këtë, unë di çfarë më thua ti dhe çfarë ti shpreh në tavolinë dhe është e mira në fakt që gjithë shoqëria të shohë pikërisht këtë. Dhe në një rast ishte ke Çani, në një kështu e vogël, dhe se kush u arrestu nga PS-ja, u arrestua, ishte gati për të arrestua, nuk e di. Dhe ky del dhe thot një gjë, thot ai thot Edi Rama duhet të hiqet sot nga pushteti, thot, sepse ai mba përgjegjësi për të gjithë këtë korrupsion që ai vazhdo t'i numëroj. Domethënë thot inceneratorët, ta kuptoj njerëz. Ndërkohë për inceneratorët, asnjëri nuk e thot, po janë dënuar njerëzit, ka marrë funde apo punë. Jo, e kam që të shpjegoj. Jo, bëre mirë që e the, sepse ne priqim që më kupto Velia i të dënonte për inceneratorët ose s'ka lidhje fare Velia me inceneratorët, po vazhdon. Bravo, dhe vazhdojnë të binë inceneratorët, ku në fakt dhe vetë inceneratorët, me sa kam parë unë, në vetë nuk ka asnjë problem. Në vetë nuk ka asnjë problem. Problemi është me larjen e parave që është bërë diku aty këtu. Po si kështu si më them, si instrument nuk ka problem. Është një plus për vendin. Më kupton. Me çfarë unë e kam parë. Aq ftofët sa unë e kam parë. Po këto vazhdojnë të binë sepse prandaj thash që duhet lindi opozitë. Sepse opozita përgjithsisht në Shqipëri është ndërtuar në atë idenë që unë po flas me idiot. Lajpa është një nga këta. Dhe po të marrë vetëm dy raste. Pra rastin që ky tha, ai tha Edi Rama thotë duhet japi dorëheqje, tha. Sepse duhet mbaj përgjegjësi për kë kanë skuadrë, dhe ai duhet japi dorëheqjen sot, tha. Nesër do zotë çelcët. Ti let aty. Dhe më vonë i del që vjerrive, se që kishte bëhu me ca prona në nga, po ishin, jo ca po ishin shumë, dhe njëri e vuri përballë, me fakte si duket, me ato letrat, se kur dalin letrat, aty kuptojnë që është fakte dhe ishte edhe ky prezent, kur ju ashu letrat, do më nuk tha që nuk është vjerrim ky, ose nuk tha që si jam unë këtu ke kjo pjesa tjetër. Por që fa më pëlqeu, të më thënë që unë besoj dhe ti s'beso, është evolimi. Dhe i tha një qotha, unë maj përgjësi, tha vetëm për fëmin tim 4 vjetë, të më hoqi dhe gruna i nga ty. Të që Edi Rama do më atë përgjësi për atë që ishte arrestu në qeveria ku është arrestu. Në fshat. Por çfarë ishte arrestu ai, sepse dhe kjo hyn populizëm, që është arrestu për korrupsion, kur këto fakt dalin gjëra komplet tjera, nuk e di jam këtu. Sepse është ndryshe të më vjedhësh paran, do është ndryshe presësh 10 pemë pa leje. 10 pemë pa leje se do më hapi rrugë futesh në burg. Me shku në fshat e kështë bërë. Bravo. Kurse e hap rrugën një fshat. Bravo. Kurse ku të mungoj rruga komplet siç mungojnë Kamës, në kohën e Salës, se mungoj rruga, nuk kishte si ishte rruga. Ai është korrupsion, sa aty është tash kanë humbur lekët me gjithë rrugë. Kuptoj. Pra janë dy lloje, janë dy forma. Dhe të më që bëri bëri evolimin, shkoj vetëm ke fëmija 4 vjeç, rrezik ai ku shkoj 8 i thot këtu ndale me babën, këtu jena nda. Po e bone 9 vjeç. Zgjidh dhe ti. Për thua bitur, pra, asnjëri nuk ndalohet i analizojë. Do ndalni një gjë tjetër që është akoma më e rëndësishme se kjo. Se kjo duket si që është një diçka që po vret gjithë shqiptarët dhe përgjithsisht opozita jonë që nuk është e formuar sepse nuk ka faj, vjen nga një bazë terroriste, domethënë kesh salën aty është do dëmtosh dhe tjerët, kanë një kryefjalë. Të rinjt që janë larguar nga Shqipëria, që i ka larguar Edi Rama nga Shqipëria. Më kupton, kjo është një nga parrullat që këto do e rregullojnë. Që do vinë. Domethënë është një gënjeshtër e paparë dhe
tani që unë e thash, kush e di të hapin sytë jo, po i ka larguar Edi Rama. Sepse në vitet që janë larguar në fakt të rit nga Shqipëria, çfarë ka ndodhur? Gjermania dhe Anglia vet hapën dhe zyra në Shqipëri, jo më që lehtësuan mundësinë e punësimit të kujdo. Po hapën dhe zyra këtu, dhe nuk hapën vetëm zyra këtu, po ju dhanë para Adriatik Lapajve, Berisha Jakpajve, që quhen ato gjithë to grumë më dikëshu, më kuptoj që thonë, jo në Shqipëri nuk jetohet, jo në Shqipëri krimi, jo, so vritet i njeri këtu për shumë, jo në Shqipëri krimi, këshu ashtu. Në Angli të heqin brekët, tu ke hec, dhe ti vetëm i lëshodh, a më kuptoj dhe thuj shalëm, më luj zot bythën, sepse për brekët varja, a më kuptoj, këtë gjonën dhe tjera. Por qaj... Rujmë zot. Edhe ec drejt, mos e kthe kokën, as mos u përkull as jo e drejt. Se marrin për ofendim. Jo, e ke pasur jep ato instinktet, prit ta shoh edhe këtë pjesën. Edhe pra të rinjt në fakt në këtë periudhë kanë hikur pikërisht nga kjo. Dhe kjo duhet i shpjegohet shqiptarëve. Dëgjoj, kur gënjen, do të thotë i privon lirin qytetarit, shqiptarit, votusit. Po gënjeve i privon lirin ati, pra i jep një tjetër gjo. Ai mund të... A di që ka Marindo që më bëm përshtypje edhe të panelet. Hidhet gënjeshtra dhe i rrihet sipër edhe thonë, kështu është, nuk e ke iden. Jo më larkë se dje isha në një panelë, edhe tha i që kisha për balë, e diti që Blinken një shpallë non grata? Unë pa taksa. Blinken një shpallë vetë non grata? Non grata. Kush e ka shpallë? Kavaja, Shqipëria, kush? Apo Amerika? Kina? Kush e ka shpallë? Po se gjede atë? Tasi, e kishtë shpallë non grata. Non grata? Okej. Uodhë këtë tjetëri, që isha në kraj, i cilë tha, nuk është, i ka heqë certifikat në sigurisë, pra nuk mund të kaloj direkt në material. Kjo përpoj ta shpjegonte, se ke i dem, pra se kjo është non grata. E shpjegoj këtë tjetëri. Po, ose për shembull, filani është në, ore nuk është thjesht strategjist, është nga këta që marrin rrogën edhe shkojnë... Është ajo që të thash, ky mund tjetë Izraelit, për shumë mori Basha, herën tjetër mori nga Izraeli. Po, ky mund tjetë... Emdritje. Me qau. Basha bëri gabim një gjë, se ky Izraeliti i tha që dëgjoj, gjatë gjithë kohës duhet të këndoni himnin, sepse është një pjesë nacionaliste. Basha shkoi e mori e knoi vetë. Këtu e dheu. Mos ta kishte kënu vetë Basha, mos ta lete këtyne që nuk kanë vesh muzike, do kështë dalë që... Aty o qelbi. Po edhe Izraeliti, i mori që i mori legët. Lutem se mori... Të rritet, po t'i bënte një provë, këndoj një herë, ti thoshte Bashës, ta shikon të... Apo ka menduar që këshu shumë një shqiptar. Jo, ja tha... Stonatur komplet dhe shumë. Jo. Ja tha Bashës ai dhe ky ishte problemi më i madh që aty e dheu komplet, domethënë, që ky mori një tenor. Basha mori një tenor për të kënu hymnin, edhe nga që dheu, domethënë, populloshe e ktheu në opera, edhe domethënë si ishte populli mas si vend, siç ishim mësuar në dëgju himnin. Pra mendoj që një përqindje shumë e madhe ka humbur këtu ke kjo. Dhe, pra, mund tjetë Izraeli, mund tjetë kinez, mund tjetë arab, se më vatë... Jo kinezët, jo, se ata në kalujnë të trurit direkt. Bravo, e kësha fjatën që një zgjuar nga diku ti e merë për të bërë këtë. Pra, pavarësisht asaj, anglez mund tjetë, por kjo nuk do të thotë, dhe më thotë, duhet jesh me shumë probleme, që thush që Lasi Vida ka të boj me Trumpin.
Po. Nuk ka pikën e Edhe lidhjes. këtë i tha, o zotëri Nuk ka tha, pikën, zero. ky tipi lasi vita po merr lekët, këtu ka marrë lekët e tet pranti, dhe Trumpi, si artist si është, a shumë që ta i tha më ke faturuar, se kujtoj se nuk do ta shikonte faturën Trumpi. Më ke faturuar $2 milion më tepër, i tha, qelpsiri, i tha, kështu që mos të shoh më këtu në borrin e shtëpisë bankë. Ju do më japësh prapë. Ky tha Po ato shkoj do t'ja t'ja mor marrë, salës. nuk diskutohet. Shkoj t'ja mor salës atje.